Në ditën e dasmës, prindërit e Nusës po shtëruan baban e dhëndrit për shkak të punës së tij si pastrues. Por kur ai hapi dhuratën e tij për dasmë, të gjithë mbeten të tronditur. Petro ishte i emocionuar teksa shkonte me makinë të drejt shtëpisë së të fejuarës së tij, ku prindërit e saj do të takoheshin për herë të parë me baban e tij. Për të riun, kjo darkë ishte një hap tjetër i rëndësishëm drejt dasmës, të cilën ai dhe e fejuara e tij Ema po e prisnin me padurim. Babai i tij Tomasi, një burr në moshë të mesme, me një shprehje të butë dhe modeste, ndalte të njëjtin gëzim duke u lumturuar që djali i tij po martohej. Do t'i pëlqesh atyre, baba. Janë njerëz të mirë, megjithëse pak të ngushtë, tha Petro. Ema gjithmonë e kishte dashur vjerin e saj të ardhshëm, duke admiruar thjeshtësinë dhe mirësinë e tij. Nga ana tjetër, prindërit e saj, të cilët gjithmonë shqetësoheshin për pamjen dhe statusin shoqëror, mezi prisnin të takonin baban e dhëndrit të tyre, por kishin pritshmëri krejt të ndryshme. Mbrëmja premtonte të ishte e paharrueshme, por jo për arsyet që prisnin çifti i ri. Sapo Tomasi u prezantua me prindërit e vajzës, atmosfera ndryshoi. Pyetjet e para ishin të sjellshme, por biseda shumë shpejt mori një kthes të pakëndshme. "Çfarë pune bën ti, Tomas?" pyeti babai i Nusës me kurreshtje. Pa hezituar, burri i thjesht u përgjigj me krenari. "Jam pastrues në universitet. Kam punuar atje për shumë vite dhe e dua vërtet punën time." Një heshtje sikletshme pushtoi dhomën. Çifti shkëmbye një shikim zhgënjimi duke mos aprovuar qartë profesionin e babait të dhëndrit të tyre të ardhshëm. Ema, duke ndjerë tension, u përpoq të ndryshonte temën, por përpjekjet e saj ishin të kota. "Shikoni, ne nuk kemi asgjë kundër jush, Tomas, vetëm se shpresonin për diçka më shumë për vajzën tonë", komentoi Ema me një përbuzje të tillë saqë i gjori pastrues u ndjej poshtëruar. Ai shikoi pak sa i mërzitur dhe tha: "Djali im ka një të ardhmë të ndritur përpara. Vajza juaj është e sigurt në duart të sigurta." Prindërit e Nusës, duke u përpjekur të qetësonin situatën, shtuan me shpejtësi: "Thjesht jemi prindër, kemi përvojat tona." Darka, e cila supozoi të ishte një festë, u kthye në një ngjarje të tensionuar dhe të pakëndshme. Tomasi ndjehej jashtë vendit, duke u pyetur nëse ekzistenca e tij ishte një pengesë për lumturinë e djalit të tij. Në rrugën e kthimit pas një darke që përfundoi me dështim, Petro i kërkoi ndjes babait të tij për sjelljen e vjehrit të tij të ardhshëm. Babai, me modesti si gjithmonë, buzëqeshi trishtueshëm dhe u përgjigj: "Mos u shqetëso bir. Ajo që ka vërtet rëndësi është dashuria jote për Emën. Ti po martohesh me të, jo me prindërit e saj." Tomasi kishte qenë gjithmonë një burr me parime të thjeshta. Ai e kishte rritur djalin e tij vetëm pasi e shoqja kishte ndëruar jetë gjatë lindjes. Pavarësisht vështirësive, ai përpiqej t'i siguronte të birit një jetë të denjë, duke punuar gjithmonë shumë si pastrues. Bota e tij rrotulloi rreth Pjetrit, dhe ky burr i thjesht bëri gjithçka që mundi për të siguruar që djali i tij të kishte të paktën gjërat më të domosdoshme. Fal përkushtimit dhe mbështetjes së babait të tij, djali u rit si një iri i zgjuar dhe i vendosur. Ai mori një bursë për një universitet të famshëm, ku takoi Emilin, vajzën e prindërve të suksesshëm. Ata nuk ishin milioner, por kishin një jetë të rehatshme dhe disa kërkesa shoqërore. Emili ishte shumë modeste, ndryshe nga prindërit e saj, dhe nuk i interesonin pasuria apo gjërat e tepërta. Ajo thjesht dëshironte të jetonte përgjithmonë me të dashurin e saj. Kur më në fund vendosën një datë, Tomasi ishte po aq i emocionuar sa djali i tij. Sidoqoftë, ai nuk mund ta imagjinonte se takimi me prindërit e Nusës do të ishte plot vrazhdësi dhe komente të pakëndshme për shkak të profesionit të tij. Kujtimi i asaj darke mbeti përgjithmonë i skalitur në mendjen e pastruesit. Tomasi nuk mund të haronte shikimin përbuzës në fytyrat e prindërve të Emilit, kur e tregoi se çfarë pune bënte. Një gjë tjetër që e shqetësoi ishte kur ata nisën të flisnin për dhuratat e dasmës. "E çfarë dhurate madhështore do të bëni ju, Tomas?" pyetën prindërit e Nusës, duke nënkuptuar se çdo kontribut i tij në dasëm do të ishte i papërfillshëm krahasuar me atë që mund të ofronin ata vetë. Ditët në vijim, burri ishte i trishtuar, duke u ndjerë i poshtëruar dhe i pasigurt për veten. Ai e dinte që dasma do të ishte një festë madhështore, për të cilën prindërit e Emilit do të shpenzonin shumë para për atë dasëm. Çfarë mund të ofronte ai? Një pastrues i thjesht që do të përshtatej me madhështinë asaj dite. Burri i varfër kaloi net pa gjumë duke menduar se çfarë mund të bënte për martesën e djalit të tij. Ai dëshironte të tregonte dashurinë dhe krenarinë për Pjetrin në një mënyrë domethënëse. Në ato momente reflektimi, një ide i erdhi në mendje, diçka unike që vetëm ai mund të ofronte dhe që më të vërtet e ngrohte zemrën e tij. "Shpresoj t'ju pëlqej. Kjo është shumë e rëndësishme për mua", pashpëriti ai. Më në fund dita e madhe kishte mbritur dhe dasma do të ishte një ngjarje intime dhe domethënëse pikërisht ashtu siç dëshironin Petri dhe Emili.
Ceremonia ishte planifikuar të ishte e vogël, me vetëm disa miq të afërt dhe prindërit e çiftit. Megjithatë, kur çifti i sapo martuar mbriti në vendin e ceremonisë, i priste një surprizë e pakëndshme. Ngjarja e thjeshtë që ata kishin zgjedhur ishte kthyer në një spektakël luksi. Ata shpejt zbuluan që prindërit e vajzës kishin ndërhyrë dhe kishin punësuar një ekip për ta organizuar këtë dasëm. Në vend që të ishte një ceremoni intime, tani ishte një dasmë e madhe dhe ekstravagante. Kjo ishte dhurata e tyre për të dashurit. Një dasmë e denjë për një princesh, njoftuan ata me krenari. Emily, e irrituar dhe e zhgënjur pa ëndrrën e saj për diçka të thjeshtë dhe personale, duke u zhdukur para syve të saj. Ëndri, duke kuptuar se sa e mërzitur ishte e dashura e tij, u përpoq ta qetësonte. "Është në rregull zemër, është ende dita jon. Ajo që ka rëndësi është që jemi bashkë", tha ai. Ndërkohë Thomas i mbriti. Ai erdhi në vendin e dasmës me kostumin më të mirë që mundi të gjente. Sapo buri kaloi pragun e atij vendi, u mahknit nga bukuria, duke mos e kuptuar fare që gjithçka ishte organizuar nga prindërit e nusës. Fytyra e tij ndriçonte nga lumturia, pasi me si priste të shihte djalin e tij duke u martuar. Por gëzimi i tij shpejt u venit nga sjellja e prindërve të Emilit. "Shihni, zoti Thomas, ne paguam për të gjithë këtë. Është e mrekullueshme apo jo? Çfarë keni sjell për të sapo martuarit? Shpresoj që kjo të mos jetë ndonjë set pastrimi", u tallën prindërit e Emilit, duke shkaktuar të qeshura tek të ftuarit që vetë kishin thirrur. Buri u ndjej i poshtëruar, faqet ju skuqen nga turpi, por pastruesi mbeti i qetë, duke u përpjekur të mos e linte për qeshjen e tyre të prishte gëzimin e ditës. Në vend që të ulte kokën, Thomas ju përgjigj me një hir të tillë, saqë të gjithë të pranishmit ndjen një far sikleti. Ai foli me sinqeritet, duke treguar veten e tij të vërtetë dhe duke i bërë disa nga të ftuarit të ndiheshin të turpëruar nga sjellja e tyre e vogël. Ai pastaj shtoi se dhurata e tij do të dorëzohej më vonë, pasi kishte shumë vlerë emocionale dhe ai preferonte t'ua jepte çiftit pas ceremonisë, që gjithë vëmendja të ishte mbi ta. Kjo i zemroi edhe më shumë prindërit e paditur të Emilit, të cilët me çdo kush donin ta bënin për të qeshur burin e varfër. Pas ceremonisë, të ftuarit dhe familjet u mblodhën për festën. Pavarësisht tensionit mes dy familjeve, Petri dhe Emily ishin të lumtur, duke u përqendruar vetëm te dashuria e tyre dhe në premtimet që i kishin bërë njëri tjetrit. Prindërit e Emilit vazhdonin të përpiqeshin të impresiononin të gjithë me dhuratat dhe shpenzimet e tyre, ndërsa Thomas i qëndronte i heshtur në cep të dhomës, duke pritur momentin e dur për të zbuluar dhuratën e tij. Në fund të mbrëmjes, kur shumica e të ftuarve ishin larguar, Thomas ju afrua çiftit. Ai nxori një zarf nga xhepi i tij dhe ja zgjati Pietrit. Djali e hapi me kujdes dhe gjeti brenda një letër të thjeshtë të shkruar me dorë. Ndërsa lexonte, sytë e tij u mbushën me lot. "Djali im i dashur", shkruante Thomasi në letër. "Gjatë gjithë jetës time kam punuar fort për të dhënë gjithçka ty që mundesha. E di që nuk jam një njeri i pasur, por çdo kursim që kam bërë gjatë këtyre viteve është për ty. Këtu është gjithçka që kam arritur të kursej, për të ndihmuar ty dhe Emilin të ndërtoni jetën tuaj së bashku. Nuk është shumë, por është bërë me zemrën time. Me dashuri, babai yt." Përveç letrës, në zarf kishte një librezë banke, ku çifti pas se Thomasi kishte depozituar çdo monedhë që kishte kursyer ndër vite në një llogari që ishte hapur posaçërisht për ta. Megjithëse shuma nuk ishte astronomike, ajo përfaqësonte tërë jetën e punës dhe sakrificën e tij. Djali e përqafoi baban e tij me forcë, ndërsa lotët i rritnin faqeve. Emily gjithashtu mbeti pa fjalë, duke kuptuar për herë të parë thellësinë e dashurisë dhe përkushtimit të Thomasit për të birin. "Kjo është dhurata më e çmuar që mund të merrni ndonjëherë", tha ai, duke e falenderuar Thomasin me zemër. Kur prindërit e Emilit panë reagimin e çiftit, u ndjen në siklet. Gjithë shpenzimet e tyre ekstravagante nuk kishin asnjë vlerë krahasuar me sinqeritetin dhe dashurinë që Thomasi kishte treguar. Ata heshtan duke kuptuar se kur nuk mund të blinin një gjest aq domethënës. Pas atij momenti festa u bë më e qetë dhe më e ngrohtë. Çifti vendosi të mos vazhdonin diskutimet për ndasit mes familjeve, por të fokusueshin në fillimin e jetës së tyre të re. Përfundimisht, Thomasi dhe prindërit e Emilit filluan të respektonin njëri tjetrin, duke kuptuar se dashuria dhe mbështetja familjare ishin më të rëndësishme se statusi ose pasuria. Për Pietrin dhe Emilin, dhurata e Thomasit nuk ishte thjesht një shumë parash, por një simbol i sakrificës dhe dashurisë pa kushtëzuar. Ajo u bë baza mbi të cilën ata ndërtuan jetën e tyre, një jetë e mbushur me dashuri,
respekt dhe mirënjohje për çdo sakrificë të bërë për ta.